Familia e kryetarit të komunës të Farkës, Fatbart Plaku, është marrë në mbrojtje nga policia. Urdhri vjen pas dy atentateve ndaj familjes së krye komunarit, ku herën e parë u qëllua me antitank Vila Kubanonin dhe herën e dytë u qëllua me shotgun në drejtim të makinës ku udhëtonin dy djemtë e tij. Në të dy rastet, për fatin e mirë të familjes Plaku nuk ka pasur të plagosur, por vetëm dëme materiale. Mësohet se mbrëmjen e SH-s ka pasur një komunikim mes kryekomunarit të zgjedhur në siglën e Partisë Demokratike dhe ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Ky i fundit është kujdesur që familjes Plaku t'i jepet ajo çka është e nevojshme në këtë moment nga strukturat e policisë, ndërsa fakti që familja Plaku është marrë në mbrojtje është pranuar edhe nga vetë kryekomunari i Farkës. Në një komunikim telefonik me Fatbart Plakun, ai ka konfirmuar se i është ofruar mbrojtje dhe ai ka ndërmend që ta pranojë një gjë të tillë. Ndërkohë, hetimet për atentatin ndaj dy djemve pritet të merret nga Prokuroria e Krimeve të Rënda për t'u bashkangjitur hetimit paralel që po kryhet edhe për atentatin me antitank ndaj vilës së tyre në zonën e Farkës së Vogël. Edhe pse ka kaluar gati një muaj nga qëllimi me antitank dhe pritës me armë pinjollëve të familjes Fatbart Plaku, vazhdojnë që të këmungul se nuk ka konflikte me njeri. Ndërsa pritet marrja në pyetje dy djemve dhe familjarve të tjerë të familjes, me qëllim zbardhjen e këtyre dy ngjarjeve mjaft të rënda.